ritmet e muzikës kubane kanë pushtuar pazarin e vjetër. Ka qenë grupi Kubalkanika, i cili ka sjellë ritmet e salsës për të pranishmit, prot ngjyra e gjallëri. Ardhur për herë të parë në Shqipëri dhe në Mik Festival, ata janë impresionuar nga qyteti dhe mikpritja. Për këngëtarët e grupit Carla dhe Leudis, performanca e tyre në një qytet që është rritur me muzikën është një emocion i veçantë. La ciudad lindísima, eso sí, hay que. Mund të them se është një qytet shumë i bukur, që nga momenti që hym mbetëm të mahnitur. Për koncertin jemi të emocionuar, pasi është hera e parë në Ballkan dhe mbi të gjitha në këtë qytet. Jemi të kënaqur si nga ftesa që na është bërë, ashtu dhe atmosfera këtu në shesh. Shpresoj të kalojmë mirë dhe të japim energji. Korça është një qytet që e njeh muzikën, ndaj dhe jo vetëm mua, por për të gjithë bandën do të jetë një emocion i veçantë. Ashtu siç e doni ju muzikën dhe ne kubanezët e kemi ritmin në gjak, sidomos salsën, ndaj shpresojmë të kënaqemi të gjithë. Mi nombre es Leudis Rivera y es nuestra. Quhem Leudis dhe është hera e parë që jemi në një qytet kaq të këndshëm dhe të bukur. Kemi ardhur të bëjmë performancën tonë, artin tonë para këtyre njerëzve kaq të këndshëm. Pasti aktivitetin e do të bëjmë një tur në Maltezi, Maqedoninë e Veriut, në Kroaci, në dy qytete të ndryshme. Të pranishmit kanë qenë të shumtë, të cilët kanë shijuar muzikën e vërtet kubane, të interpretuar nga një grup i famshëm ndërkombëtar. Ritmeve të salsës, të shoqëruara nga grupi balerinëve, i janë bashkuar dhe qytetarët e pranishëm. Mik Festival do vijojë rrugëtimin e tij edhe në ditët në vazhdim, duke sjellë atmosferë festive jo vetëm në Korçë, por edhe në Kolonjë e Pustecë.